përse është gjithmonë ftohtë në aeroplan. Mirënjohja për të mirë pritur në këtë udhëtim të shkurtër në botën e temperaturave të aeroplanit. Kur hyni në një aeroplan, ndjeni më njëherë ngritës të ftohtie që ju bën të përpiqeni të mbuleni me batanie dhe të vishni rroba të ngrohta. Por çfarë është e vërtetë? Pse aeroplanet janë gjithmonë të ftohtë? Sot do të zbulojmë misterin e temperaturave të aeroplanit dhe do të hedhim dritë mbi disa koncepte të gabuara. Fillimisht, le të shohim lartësinë. Aeroplanet fluturojnë në një lartësi ku temperatura është shumë më e ulët se sa në tokë. Nëse kemi qenë ndonjëherë në male apo në zona të larta, e dimë se sa ftohtë mund të jetë. E njëjta gjë ndodh edhe në kabinën e aeroplanit. Në këtë lartësi, ajri është më i thinjur, duke shkaktuar temperaturën e ulët. Por lartësia nuk është faktori i vetëm. Sistemet e ventilacionit dhe qarkullimit të ajrit kanë një rol të madh. Ajri i freskët që përdoret në kabinë kthehet nëpërmjet një sistemi të veçantë qarkullimi, duke siguruar që udhëtarët të kenë një ambient të përshtatshëm termik. Këto sisteme ndihmojnë në mbajtjen e temperaturës së përshtatshme dhe ajrit të pastër. Përveç kësaj, një nga konceptet e gabuara më të shpeshta është se aeroplanet janë të ftohtë për shkak të ndotjes së ajrit. Kjo nuk është e vërtetë, pasi aeroplani përdor teknologji të avancuar për pastrimin e ajrit brenda kabinës. Mirë po, si mund të qëndrojmë të ngrohtë dhe të rehatshëm gjatë këtyre udhëtimeve të ftohta? Këshilla të thjeshta si veshja e rroba të rehatshme, përdorimi i batanieve ose tullave mund të bëjnë një dallim të madh. Nëse jeni në një udhëtim të gjatë në aeroplan, sigurohuni që të keni rroba të përshtatshme dhe një batanie pranë jush. Për ata që preferojnë tullat, ato gjithashtu mund të jenë një zgjidhje e mirë për të mbajtur ngrohtë. Nëse keni ndonjë përvojë të përcjellshme ose këshilla të tjera, jeni të lutur t'i ndani ato me ne. Është e rëndësishme të kujdesemi për rehatim gjatë udhëtimit, dhe kjo fillon me kuptimin e temperaturës së aeroplanit. Për një përvojë udhëtimi sa më të rehatshme, kujdesuni për veten tuaj dhe ndani këto këshilla me të tjerët. Faleminderit që u bashkëngjitët në këtë udhëtim të këndshëm të diturisë. Edhe një herë, falenderojmë për dëgjimin tuaj. Kujdesuni dhe shihemi shpejt.